Jemi këtu bashkë me analistin ton, trenerin Parit Xhebreja. Parit, mirë brëma, përshëndetje. Përshëndetje gjithashtu. Do na ndriçosh pak për kombëtaren ton, për Shqipërinë, si ishte Shqipëria në këto dy ndeshje? Shqipëria në këto dy ndeshje erdhi me dy rezultate negative, do thoja. Një ndeshje me Kosovën, që u mundu me rezultatin 3-0, dhe një me Ukrajinën, që gjithashtu psuam një disfat me rezultatin 1-4. Të dyja ndeshjet ishin ndeshje jo pozitive për Panucin, që kishte ndërtuar kombëtaren tonë. Pikërisht, kishte ndërtuar skuadrën në ndeshjen e parë në Zyri kundra Kosovës, kishte ndërtuar skuadrën 4-2-3-1 me vendosjen në vitë drejt me 4, 2 mesfushor Ramadani dhe Ndoj, i mbështetur nga Qaka dhe me dy ansorët Guri, Roshi dhe përpara luajti me Cikaleshin, me Cikaleshin. Një ndeshje do thoja për t'u harruar, siç u shpreh edhe vetë trajneri Panucci, që duhet të harrojmë këtë ndeshje sa më shpejt. Një ndeshje që u krijua shumë në aspektin individual, domethënë futbollistët po luanin në aspektin individual, jo me kombinacione të duhura, jo me shpërthimet nga krahët, jo me qarkullimin e mirë të topit, disa pasime horizontale të dobta dhe jo me një kontribut të mirë, do thoja, që siç kemi parë në gjithmonë kombëtaren tonë, që ajo sidomos është shfaqur në Europianin e fundit. Po përse për këtë asaj me Ukrainën? Me Ukrainën ishte një ndeshje tjetër, një tablo tjetër, duke luajtur me 4-5-1, me hysaj në të majt, do të thoja kaloj me 5 pastaj, me Lilën. Ty si do të duke kombinim? A ishte më i mirë se sa ai me Kosovën? Do të thoja më i mirë, 10 minutat e para ishte një loj nga ana e kombëtares tonë më rezultative, kishte dëshirë në loj, kishte grind, patëm 2-3 mundësit mira për të finalizuar golin, si me anë të Lenjanit ashtu dhe të Roshit, por nuk u mjaftua me kaq. Dy lojtarët kryesorë të Ukrainës, Jon Kolenko dhe lojtari tjetër i krahut me një talent shumë të mirë, finalizuan golin. Dhe ishte e pamundur. Sigurisht Ukraina ka një ekip shumë më të mirë se tonin dhe të formuar. Po përse për këtë asaj të Kosovës? A mendon ti se Kosova ka një kapacitet në lojtara sa për të marrë një rezultat pozitiv ndaj kombëtarës tonë shqiptare? Kosova ka një treshe shumë të mirë me Rashicën që kanë krah djathtë, me Zenelin në krah të majtë dhe një Avdiaj. Kjo treshe domethënë bëri një lojë shumë të mirë kundër Shqipërisë. Sidomos krahu i majtë i Likës, një lojtar që ka dhënë një rendiment shumë të mirë në lojë, ai finalizoi 2 gola, njëri më i bukur se tjetri. Dhe si pasoj, janë individet ato që dominojnë lojën. Ndoshta koordinimi, ndoshta, ka ndikuar? Ka ndikuar pa diskutim. Panucci futi në të dyja ndeshjet elementin e ri, që elementi i ri siç dihet ka shumë pikërisht. Sipas mendimit tënd, Panucci ka bërë mirë ose ka bërë gabim që ka larguar ose nuk i ka grumbulluar disa lojtarë? Tashti në këto dy ndeshje miqësore, trajneri ka për detyrë të aktivizojë elementin e ri. Por elementin e ri në 1-2 element. Panucci futi gjithë boshtin. Domethënë, asnjë lojtar i europianit që ishte në europianin e fundit, boshti nuk ishte. Duke fillu me golin, me Xhakën, me një 2-3 element të tjerë domethënë që i mungonin. Kjo erdhi si pasoj që skuadra nuk kishte atë harmoninë e dur dhe nuk kishte atë bashkëpunimin në qarkullimin e topit që e la shumë për dëshiru në të dyja ndeshjet. A çfarë i mungon të Shqipërisë në këto dy ndeshje? I mungon të pikërisht të grupi, dëshira për të futboll. Apo flet përsa i përket anës së lojtarëve, jo trajnerit. Po, pikërisht anë të lojtarëve. Trajneri domethënë aktivizon dhe të merr dhe të fut, që ti t'i japësh kontributin maksimal si i ri që je. Por nuk është vetëm kjo arsye. Arsyet janë të shumta pastaj. Do ko që elementi i ri bashkangjitet me elementin që ka vite që ka luajtur futboll me kombëtaren, dhe ato t'japin kontribut. Ishte një brez i ri që erdhi dhe u gjendi pa përgatitur.
me Ramadanin, me Qakën, me një grup lojtarësh, domethënë që ato lunin për herë të parë në kombëtare. Si pas te mendon se do ketë ndryshime pas tyre dy disfatave, po themi të kombëtarësh, do ketë afrim ose largime? Patjetër, domethënë trajnerin rradh parë një herë do krijoj grupin që ka pas me 2-3 ardhje të reja, pa diskutim. Boshti do të kthehet, pa diskutim, nga lojtarët që janë me emrin kombëtare, si Xhaka, prap janë disa lojtarë që i munguan kombëtarës. Besoj që skuadra do të vijë në gjendjen e mëparshme që ka qenë europian. Besoj. Pra Panucci duhet të rikthej grupin e Debiasit sipas teje. Me patjetër 2-3 elementë të grupit të trajnerit Debiasit, patjetër ai duhet t'i sjellë. Ti rifuz se ndryshe me këtë përbërje elementi i ri nuk është aq rezultativ saç mendon ai vetë ndoshta, por që edhe këto humbje nga njëherë janë mësimi mirë për trajnerin që të shikojë skuadrën. Ti si mendon Panucci do arriti kapi ato rezultatet pozitive të Debiasit? Tash ajo është për t'u parë në fushën e lojës, unë uroj që ai të kapi, por me këto dy ndeshje dhe normalisht nuk janë tregus, ndeshje miqësore ishin, pilës shumë ekipe janë në ndeshje miqësore, mundën edhe vetë, si paraqiten mirë në ndeshje që do përfaqësohen në shtator tek kampionati kombeve, që do të turneu kombeve në shtator, që do të kemi dy ndeshje. Si më po, pikërisht janë këto ndeshje miqësore që paraprin dy ndeshjeve që ti do kesh në shtator me Skocinë dhe me Izraelin. Kjo mbetet për të parë, më falenderoj shumë që ti ishe sot me ne dhe na dhe disa njohuri për ndeshjen edhe kombëtare son. Shpresojmë shumë që kombëtara jon të arrijë rezultate pozitive dhe të përbisohet, pse jo. Shumë faleminderit Farid.